Mirëmbrëma, mirë se erdhët në prezantimin dhe në bisedën e rallës, sonte me dy miqtë të nderuar, profesor Abbas Jahjan dhe profesor Krenar Dolin, për tematikën e muzikës tradicionale të periudhës osmane në Ballkan dhe kryesisht në Trovet Shqiptare, për të kuptuar më mirë burimin, zanafidhën, origjinën, dinamikën e saj, shtrihen në kohë dhe në hapësirë, dhe për të dëgjuar dhe pak muzikë tradicionale, dhe jam shumë i lumtur që jeni të ftuar, profesor Abbas, mirë mbrëma, si jeni, mirë? Mirë mbrëma, faleminderit, shumë mirë, ju si jeni? Mirë, shqyrë zotit, faleminderit që pranuat ftesën dhe jeni midis nërë sonte. Faleminderit edhe juve që na ftuat, dhe kjo është një privilegj për neve, faleminderit. Faleminderit. Mirë mbrëma, profesor Krenar, si jeni, mirë? Mirë mbrëma, rrës. Faleminderit për ftesën dhe mundësitë. Urojmë se të kalojmë sa më mirë sonte. Inshallah, faleminderit që pranuat ftesën dhe shumë i lumtur që jeni të dy bashkë me mua sonte. Do doja profesora Abbasit na flisni shkurtimisht pak a shumë për te për studimet tuaja dhe për kontributin dhe atë që keni bërë si muzikant në këtë pikë. Po, fillimisht ju përshëndes juve, e përshëndes profesor Krenarin, edhe i përshëndes të gjithë ata të cilët na ndjekin sonte neve në këtë program. Inshallah do të jetë një program i hajrit, me të vërtet këtu do të flasim për muzikën. Kur jemi te muzika, te arti muzikor, muzika është një art me të vërtet që i bashkon të gjitha shpirtërat, të gjitha njerëzit dhe nuk bën dallim në mes njerëzve. Për atë arsye edhe Cervantes është një filozof që thotë se ai i cili merret me muzikë ai nuk mendon keq. Prandaj faleminderit e falenderojm Allahun xhelleshanuhu i cili na i ka dhënë këtë mundësi të merremi me artin muzikor, të kemi shans të njoftohemi me muzicien të famshëm botror dhe po ashtu të kultivojmë këtë artin muzikor në përgjithësi. Unë jam Abbas Jahja, kam dhe më thënë kry studimet në Universitetin Dokuz Eylul në Izmir, fakultetin teologjik, dhe aty kam marrë dhe më thënë edhe privatisht mësimet e para në lëmin e teorisë të muzikës orientale ose muzikës turke, ti themi, muzikës osmane, dhe prej aty pastaj pasi që mbaroi fakulteti, u regjistrova në Universitetin Marmara në postdiplomim, aty edhe magjistrova, edhe pastaj pas asaj edhe fillova doktoratin, edhe aty edhe mbarova. Do me thënë, tema ishte muzika në magistratur, muzika e TQS në Maqedoni, dhe në doktoratur ishte ndikimi i muzikës, ja pra edhe për këtë temë që do të folim sonte, ndikimi i muzikës fetare në muzikën fetare në Maqedoni, me thanë, jo në Balkan, por në Maqedoni. Dhe kështu pas diplomimit dhe një kohë kam punuar në bashkinë fetare islame në Republikën e Maqedonisë në sektorin për kulturë, edhe pas asaj tash jam ligjërues në Universitetin Trakja në Edirne, ligjëroj muzikën fetare. Shumë faleminderit, mashallah, keni bërë shumë punë të hajrit. Neve kemi vite që undjekim, kemi pasur shansin t'ju takojmë vetëm një herë, po inshallah do t'akojmë sërish. Dhe vërtet, jemi shumë krenar, sinqerisht, si shqiptar, si musliman dhe si muzikant për punën që keni bërë. Dhe do zoti, kemi mundësin gjithmonë përfitojmë nga dijet tuja dhe nga studimet dhe nga kërkimet që keni bërë. Faleminderit. Profesor Krenari, fjala për ju, edhe me ju është gjithë Kosova mbrapa jush, inshallah. Unë jam Krenar Doli, aktualisht punës në Institutin Albanizik Prishtinë, në degën e folklorit sektori etnomuzikologjisë. Marrëdhënia pune jam prej vitit 2012, kurse formimi im artistik është ky. Kam kryer studimet e Fakulteti i Muzikës, Akademia e Arteve për Muzikologji, kam diplomuar në vitin 2007,
me temën për jetën dhe veprën e këngëtarit mirënjohur Esat Biçurri. Pastaj studimet e masterit shkencor kanë filluar në vitin 2011 pranë Institutit të Antropologjisë Kulturore dhe Studimit të Artit në Tiranë, ish Instituti I Kulturës Popullore, u kam mbaruar me temën për dasmën e shtetit Gjakovës në 2014. Në 2015 filloj studimet e doktoraturës në Ankara në Universitetin e Gazit në drejtimin e folklorit turk. Aktualisht jam në prag të mbrojtjes së temës disertacionit, e cila lidhet me traditën e muzikës sufiste në Kosovë. Shumë faleminderit, faleminderit. Dhe ne bashkë kemi takuar vetëm një herë, por ka qenë takim shumë I bukur në Gjakov, në qytetin tamam të themi ndoshta zemra e traditës së muzikës qytetare, po dhe mistike, besoj në Kosovë, po dhe më gjërë, për cilën ju do flisni gjatë e gjërë dhe keni shumë informacione interesante për të na thënë. Por besoj, menduam që pare se nisim të flasim, ndoshta fjala është e pamundur, dhe çdo fjalë ka një limit, nuk ka mundësi të thotë gjithçka, ndoshta tingulli mund të thotë më shumë nga njerëz se fjala. Në të vërtetë muzika, siç e thatë profesora Bazi, është një ushqim I shpirtit. Është si një ilaç, I padukshëm. Edhe kisha shkruar një bete në këtë pikë që thotë që muzika e traditës ndes fanarin e dritës. Ajo për herë tingëllon aty ku zemra dashuron. Dhe po e nisim me makamin Ushak, që është makami I Ashikut, I dashurisë Shqip, për të bërë një taksim të vogël, për të na futur pak në botën mistike të muzikës, për cilën do flasim pak më vonë. Do ta nisim mbrëmjen me një prezantim që kam përgatitur. Do më ndihmoni pak a shumë me anën teknike, me disa foto dhe disa elemente historike për të dhënë një tablo për tematikën që do trajtojmë sonte, duke qenë se nuk është një tematikë e cila për fat keq është shumë prezente të themi në diskursin intelektual muzikologjik në tregat shqiptare. Dhe do të ishte diçka e mirë që të kishim mundësi, të kishim disa imazhe dhe disa fragmente historike, qoftë nga ana e Ballkanit, po do të shkojmë edhe më larg, do të shkojmë në një hapësirë më të madhe se Ballkani, e cila në vërtet shkon deri në lindjen e largët. Unë e kam titulluar rruga e mëndafsht e instrumentave të muzikës. Sepse njihet ose ai sa njihet rruga e mëndafsht të themi e tregtisë, e cila nis nga zona e Kinës dhe përfundon në Venecia, në Itali, duke kaluar nga Azia Qendrore, nga bota turkofone e të themi në Anatolisë dhe deri në Ballkan tek ne, fillimisht në Edirne, pastaj në Shkup, nga Shkupi në Kosovë, në Prishtinë, nga Prishtina në Bosnjë. Kjo ka qenë pak a shumë rruga e karavaneve të dikurshme, të cilat kanë qenë jo vetëm bardhëse të madrave, po kanë qenë bardhëseve të kulturës, sigurisht. Pra, për ta kuptuar, do të kalojmë tek imazhi I parë, I cili sonte do flasim për origjinën, për influenca dhe për lëvrimin e muzikës fetare ose sakrale, por dhe muzikës të themi qytetare ose muzikës profane. Fillimisht kam shtuar një pyetje vetë vetes dhe profesorëve të nderuar sonte. Pyetja është e tillë, muzika për cilën do flasim dhe do të mundohemi ta tërtojmë dhe ta luajmë pak, a është një muzikë ballkanike, duke qenë se do flasim për një sferë që tejkalon, si më thënë, Shqipërinë
Maqedoninë dhe Kosovën, po duke u përqendruar në këto tre shtete kryesisht, apo është një muzikë të themi ish osmane, e lëvruar në periudhën e perandorisë osmane. Duke ditur se Ballkani është zona lidhëse midis kulturave lindore dhe perëndimore, po dhe veriore dhe lindore. Dhe fal 5 shekujve të prezencës osmane në Ballkan, krijohet një periudhë e cila njihet dhe nga të themi literatura perëndimore si Pax Otomanica ose Paqja Osmane, e cila bën të mundur një fertilitet e cila krijon në të vërtetë terrenin e mundshëm për këtë muzikë. Unë e kam quajtur anglisht, po ta themi dhe Ottoman Balkan Spirit, edhe Shqip Spirit i Osmani Ballkanit, dhe mendoj që muzika është elementi që ndoshta më mirë se çdo element tjetër e mban të gjallë të shpirt, sepse ajo është përcuar gjithmonë nga dashuria ose nga shpirti i njeriu i cili e ka krijuar tek ata që e kanë pasur. Fal filozofisë, fal muzikës, fal kaligrafisë dhe të gjitha arteve të cilat e kishin zanafilën ose burimin orientin dhe u bën të pandashme pjesë e identitetit të kulturës dhe civilizimit ballkanik. Fal fesë të islamit, e cila solli nga lindja e largët deri në Europë këtë trashëgimi, e cila sigurisht në takim me popujt e Ballkanit, pra me ne si shqiptar, mori të themi atë ngjyrën pak më ndryshe se popujt e tjerë, dhe çdo popull i dha asaj një dimension të ri, duke mbajtur të gjallë dhe duke adaptuar dhe duke adoptuar në formën dhe në bot kuptimin dhe në zot kuptimin e ti. Pra, kjo rrugë e mëndafsht e instrumentave muzikor do nisi nga Khorasani, pra nga zona e lindjes së Iranit dhe deri në Ballkan. Me imazhin e parë që do të vijoj, e kemi menduar ta nisim instrumentin e dutarit ose dotar, të dyja përdoren në persisht, i cili është një lut, po ta them me fjalën perëndimore, ose një sazi ose një sharkim me fjalën shqiptare, me dy tela, e cila vet fjala etimologjike dutar do thotë dy telshë. Luhet nga ujgurët, tajikët, turkmenët, uzbekët, kazakët, kurdët dhe nga zona e Khorasanit. Dikur ky instrument ka pas qenë luajtur me telat e zorëve të kashve. Mirë po sot, luhet me telat e mëndafshit. Ju të rëgoj një video të vogël që ta shihni që të keni paka shumë një ide, çfarë muzike për çfarë. Besoj se e dëgjuat para shumë muzikën dhe pat videon për çfarë bazi? Po. Tani do kalojm tek instrumenti shqiptar, i cili quhet çiftelia, pra të gjithë shqiptarët e dinë, ama ky bashkëpërsëdim i drejtohet edhe një publiku tuaj, pra që nuk e njeh të themi kulturën tonë. Po, dhe çiftelia si dhe dutari do thot turqisht dy telçe ose instrument me dy tela, i cila luhet sigurisht në veriun e Shqipërisë, në Maqedoninë e Veriut, në Malin e Zi dhe në Kosovë. Unë kisha përgatitur diçka me çifteri, po besoj se ato e njohen, do të thënë, nuk ka nevojë, kështu që mund të kalojmë te instrumenti tjetër, i cili është instrumenti i setarit. Instrumenti i setarit është instrument persian dhe ky, i cili në gjuhën perse ose në gjuhën farsi do thotë tre tela ose setar.
është instrumenti I cili siç e shohim në në imazhin, përdoret shumë në miniaturat persiane, pra është instrument shumë I vjetër dhe sot e kësaj ditë është instrumenti bazë I muzikës muzikës së kultivuar ose muzikës klasike persiane. Për ta dalluar nga dutari, I cili është më tepër instrument të themi muzikës tradicionale ose ajo që quhet muzikë folklorike. Ajo që quhet muzikë persiane sot, në të vërtetë është arti I njerëzve të kënduar, për ta themi shqip, në fjalën e Naimit. Pra njerëzve që përveç muzikës njohin dhe gjuhën persiane, poezinë, literaturën, poemat e Hafizit, poemat e Rumiut dhe kaligrafinë. Pra kur bëhet fjalë për muzikë ose art persian, nuk bëhet fjalë për një art I cili lëvrohet në Iran, po lëvrohet dhe jashtë Iranit në vende persianofone, siç është Tajikistani ose Afganistani, por mbi gjitha nga njerëz të cilët kanë një dije të veçantë, njerëz që janë të lexuar, të kënduar dhe merren me këtë muzikë. Në trojën shqiptare në imazhin që vjen kemi një instrument shumë interesant që quhet sharkia, të gjithë e njohin, me cilën luajtën në fillim pjesën e improvisimit. Dhe sharkia në të vërtet është instrument e cila, I cili ka tre tela në zanafil. Tre tela të cilët gjajnë pra me setari si, si koncepcion ose si koncept muzikor. Pra dhe instrumentet e shumë gjashëm dhe nga forma. Instrumenti më I njohur, pra jemi gjithmonë të instrumenta me tela, dhe profesora Bazi do na flasë më shumë besoj për instrumentet frymor, dhe për neim, që është specialiteti I tij. Për ta mbaruar, për mos marr shumë kohë, instrumenti tamburit, dhe ky është një instrument shumë I njohur I cili përmendet nga një libër I Al-Farabiut që në shekullin e 10, I cili është luajtur në Persi, dhe nga fjala tambur vjen fjala shqipe tambura, dhe gjithë instrumentat të themi tamburve, të cilat janë përdorur edhe në Ballkan, dhe ndoshta përdoren edhe sot kësaj dite, ndoshta në një zonë që akoma nuk e njohim ose njeriu mëson për ditë, që ka gjëra që akoma ndoshta nuk I dim. Në Shqipëri një instrument shumë I njohur, I cili vjen me fjala arabe ud, pra fjala dru arabisht, është lahuta. E përdorur kryesisht në Shqipërinë e Jugut dhe në Shqipërinë e Mesme. Tu kemi një foto të një lahute shumë të vjetër, gati 2 shekullore, e vitit 1820 nga familja Leila në Shqipëri. Gjithashtu në të njëjtën rënj, pra nga fjala ud, kanë ardhur dy instrumenta shqiptar, lahuta me dy l dhe lahuta me një l, e cila në ndryshim nga lahuta luhet me një hark dhe ka vetëm një tel në vetvete dhe shoqëron gjithmonë epikën muzikën e folklorit të Shqipërisë së Veriut, të Kosovës, të Bosnjës dhe deri në Serbi. Gjithashtu e njëjti instrument, pa instrumenti I lahutës, është në këtë pikturë ku shohim dervish luxhën, një kalandar ose një dervish shqiptar nga zona e Tropojës, I cili ka qenë pjesë e tarikatit Halveti. Dhe është interesante që shohim që ky instrument përdoret pra dhe të themi më në anën mistike, ose anën fetare. Instrumenti më I njohur I telave është instrumenti I sazit, po besoj që quhet ballaman në Turqi dhe të gjithë pjesat e mëdha që njerëzit që na ndjekin besoj kanë parë njohur. Pra besoj se nuk ka shumë nevojë për informacion, mund të kalojmë. Gjithashtu këtu kemi një kartolinë të vjetër të kohës osmane të shkruar frëngjisht Mondion Musicien Konstantinople. Po ta përkthejmë shqip fjalë për fjalë do të thotë lypës. I cili është duke luajtur muzikë në Stamboll, në Konstantinopol. Pra, ideja e lypsit është ideja e fakirit, ose ideja e personit I cili është I varfër në aparencë ose në pamje, ama në pranitë e Zotit ai është shumë I pasur, sepse vetëm Zotin ka dhe kalon çdo gjë të kësaj dynjaje në një plan tjetër. Gjithashtu kemi prezencën e instrumentit të sazes në Shkodër, instrument shumë I rëndësishëm për muzikën qytetare shqiptare. Quhet biles bazamenti ose shtylla kurrizore e ahengut e muzikës qytetare. Në imazhin e majt kemi Osen e Falltores, I cili është një betexhi dhe një ahengçi shumë I njohur shkodran, lindur në 1224 dhe ka ndruar jetë në 1900. Ai ka qenë tamam për ato që njohin muzikën turke, të themi ai Ashik Veseli shqiptar, pra ka qenë personaliteti I padiskutueshëm dhe nga ana muzikore, po dhe nga ana etike. Kjo është shumë e rëndësishme, sepse këto muzikanë na kanë trashëguar përpos muzikës etikën e çdo të thotë ti jesh muzikan dhe çdo të thotë ta lëvrosh të muzikë.
Dhe vetë fakti që ai ka pasur emrin Osja dhe mbi emrin ishte emri nënës, ose të themi zanati nënës, e cila ishte falltore. Pra në traditën e islamit, nga njëherë mund të quemi djali ose bia e dikujt, e babajt ose nënës, është traditë që njëherë në gjithë botën islamit. Pra ne quemi dhe Osja i falltores, ose i falxhores. Nërsa në imajin e djathë, poshtë kemi një sazexhi, i cili është duke luajtur të njëjtë instrument, pra instrumentin e sazes, shoqëruar nga një violin e cila mbahet në formën e qemanes, pra në formën horizontale, e cila luhet në këtë formë dhe sot e kësaj dite në Turqi dhe në gjithë Orientin. Gjithashtu këtu kemi dy grupe shkodrane. Fotoja e parë e majtas është e viteve mbas luftës së dytë botërore. Dhe është interesante që të paktën për foton është ruajtur ai fezi Osman dhe është ruajtur sharkia dhe violina e cila po luhet në formën e qemanes dhe në formën e themi violinës. Është interesante se Daulli Xhiu, po ta shohim prapë imazhin me kujdes, është i ulur në karike pak a shumë këmbë krysh. Pa tregon që edhe mënyra e luajtur e kësaj muzike është thelësore për të kuptuar, sepse në momentin që njerëzit ulen në karike, ndryshon raporti që ka muzikanti me hapësirën ku ulet, pra ulja në këmbë krysh dhe ulja në karikë është një element shumë ndryshe. Po ashtu në djathë poshtë kemi grupin e Hides Files, grupi i famshëm shkodran i fillim shekullit 20, i cili luan sigurisht këmbë krysh në formën tradicionale, pra në formën e gjysë rrethit, respektivisht Hida e Files Majtas, këngëtar, në violin, pra në qemanexhiu, sazexhiu dhe darexhiu. Dhe imazhi fundit për ta mbyllur këtë prezantim është imazhi patjetër nuk mund ta anashkalon me Yusuf Myzyrin ose usta Yusuf Myzyrin, i cili është ndoshta muzikanti më i njohur i Shqipërisë së Mesme, por te i Shqipërisë së Mesme, ndoshta i gjithë Shqipërisë, i fillim shekullit 20, usta Yusufi lindi në Elbasan në vitin 1881 dhe ndroi jetë në vitin 1956. Ai ka qenë qeleshexhi, ka qenë bahçevan, pra ka bërë disa zanate dhe në moshën 25 vjeçare nis muzikën, pra pak a shumë i madh në mosh, dhe kryon dhe ansamblin e ti, ku pjesëtarët e ansamblit kanë qënë kernetist, udit, pra lutës, udit, pra udit, udi oriental përdore dhe në muzikën shqiptare. Kjo është shumë rëndësishme që të thuaj, pra nuk është vetëm lahuta, shpërdor dhe udi mirëfit, të pak në Elbasan është përdor, gjithashtu një loj tamburine, dhe një loj qyri bishgjat, një loj sharkije bishgjat. Gjithashtu ka pas qenë përdorur dhe Bulgaria ose Pugaria i thoshën në Tiranë, Biles dhe Napoleoni famshëm është kompozuar me Pulgarinë e vjetër të Tiranës, e cila është një lloj sharkie, por që pak njihet sot e kësaj dite. Faleminderit shumë për interesin dhe fjala është për ju i nderuar profesor Abbas, ndoshta mund ta nisni me disa nota nga ne. Fjala është për ju, ju dëgjoj me shumë vëmendje. Faleminderit. Ju faleminderit. Ju e niset me ushak, unë dhash karar në rast. Ashtu e bana, që të ndrojmë edhe pak me kamin. Ju faleminderit edhe njëherë për thirrjen, dhe pasi që e fillova me naj, për sëri të vazhdoj me naj. Rumi u thot, bish në vez ne i qynë hikajet mi konet, es gjuda i ha shikajet mi konet. Ndëgjo këtë naj se qka po na rëfen, nga ndarjet e tia aj po na rëfen. Dhe me thonë, në gjuhën Shqipe kaq munda që ta përkthej, për shkak se rryma në Perzisht edhe në gjuhën Shqipe nuk është e njëjtë, por mendoj se u morëm vesh. Tash, ndëgjo këtë naj, Rumiu kur e fillon fjalën, e fillon me bish nef, me ndëgjo.
për shkak se ndëgjimi në kulturën dhe civilizimin islam në përgjithësi, por edhe në përgjithësi në kulturën njerëzore, ka shumë rëndësi të madhe. Prandaj edhe arti muzikor, muzika në gjuhën e vjetër e ka pasur emrin Sema. Sema do të thotë ndëgjim. Në kulturën islame dhe në civilizimin islam, dëgjimi ka dhe zen një vend shumë të rëndësishëm, edhe për atë arsye, edhe Rumiu kur fillon në veprën e ti, në Mesnevin, ai e fillon me fjalën bishnev, ndëgjo. Prandaj, dëgjimi është një ndër shqisat më me rëndësi, edhe muzika për shkak se të njeri u shkon me anë të veshit, edhe është një art që ka ndikim më të madh të njeriu, prej të gjitha arteve tjera, edhe ai për atë arsye e fillon me bishnef, por pasi që thot ndëgjo, ai e merr edhe në simbolikën e tij, e merr edhe instrumentin nain, veglën muzikore nain, pse e merr nain, për shkak se nai edhe njeriu e kanë të njëjtin fat. Sikurse që nai është ndarë nga vendlindja, nga vatani i ti, po ashtu edhe njeriu është ndarë nga vatani i ti, është fjala për shpirtin e njeriu. Edhe për atë arsye, nai gjithmon vajton dhe ka mallëngjim dhe don të kthehet në vatanin e vet. Edhe shpirti i njeriu gjithmon është në këtë kafazin e trupit, është në burg. Këtë e thot edhe Sokrati, filozofi i famshëm grek, a i thot shpirti i njeriu është në burg në trupin e njeriu, dhe a i synon, anon dhe gjithmon don që të shkoj nga krijuesi i vet. Për atë arsye, por neve kur na përmendet vdekja, ne nuk duam të vdesim. Këtu është diçka tjetër, mos të hipim në këtë filozofi, për shkak se kemi perde. Perdeja e nefsit e bën atë që njeriu nuk don të vdesë. Në realitet, shpirti gjithmonë anon dhe synon që të shkojë nga origjina. Edhe për atë arsye, ne i duke kaluar në për disa faza. Faza e parë është faza e prerjes, pastaj faza e tharjes, thahet 2 vite me radhë, pastaj faza e shpërthimit me tel mrenda, të pastrohet mrendësia, pastaj qelen vrimat, të gjitha janë këto peripeti dhe vuajtje, dhe pas asaj, dhe me thënë, më në fund vëndohet në zjarë, për të drejtuar, nej vëndohet në zjarë, të digjet, për atë arsye edhe ne si njerës, pa mos kalu në për këto peripeti, në për këto faza, shqyqoni njeriu për të dalë zëra të bukur nga njeriu, nga artisti, nga njeriu i përsosur, për shkak se automatikisht në të njëjtën kohë edhe nei e simbolizon njeriu në përsosur. Për atë arsye, për të dalë zëra të bukur nga njeriu dhe për të bë njeri insani kamil, njeri i përsosur, duhet të kaloj në për disa faza, cilët janë këto faza. Duhet fazën e pastrimit të mbrenqëm të shpirtit, nëse nuk e pastron mbrendin njeriu, prej nefsit, prej egos, prej unit të ti, nuk do të mundet që të dalin zërat të bukur. Pastaj, do të kaloj në për peripetit të ndryshme, në për këto fazat, edhe më në fund njeriu do të digjet, kjo djegja qka është, këtu automatikisht në rend të parë vjen ashku, do të digjet me ashkun, me atë që është ndarë nga origjina, nga vatani i vet, edhe ky ashku njeriu e vendon, domethënë, në një aktivitet dhe shpirti i njeriu gjithmonë është në djegje. Anon dhe synon pra krijuesin të kthehet te krijuesi, te vatani i vet, te vendlindja e vete. Kjo ishte vetëm si një hyrje, mos të zgjerohemi më tepër, domethënë, muzika si art është arti, t'i themi, më i vjetër të njeriu, për shkak se Abdulkadir Meragi, një teoreticien i muzikës orientale, teoreticien i famshëm, a i thot, Zoti i ka dhënë njeriu dy dhunti. E para është takti, edhe e dyta është zëri. Dhe me thënë, zemra e jonë, e kemi një takt, edhe ky takti është ai që neve në mban të gjallë. Po ashtu edhe e kemi edhe zërin, të dy gjëra, këto dy nimete, furnizime, dhunti, Allahu në i ka dhënë në mbrendësin tonë, edhe ne këto nuk mund t'i mohojmë, edhe pse del dikush, dhe me thanë që të thote,
kemi mendime të ndryshme, prezentime të ndryshme se muzika është ndaluar ose është haram. Ajo është një temë tjetër, një tematik tjetër. Ne flasim për një muzik të mirëfillt, ne flasim për një muzik hyjnore, ne flasim për një muzik e cila neve do të na afrojë te Allahu Gjellëshanuhu, te origjina e jonë. Për atë arsye, këto dy dhunti ne duhet të përdorim maksimalisht për të mirën e vetvetes tonë edhe për të mirën e njerëzve tjerë. Do me thënë, këtë art më të lartë duhet që ta përdorim, do me thënë, për të mirën e njerëzve. Ja pra, këtu do të bije edhe një shembul njëndër pejgamberët, profetët e Zotit, Davudi a.s. Ka qenë muzicient edhe ai kuri ka kënduar psalmet nga zeburi, nga libri i Allahut, kur i ka kënduar, i ka kënduar me anë të zërit, dhe me këtë zë të bukur, ai i ka fascinuar njerëzit dhe i ka thirë, do me thënë, në fen monoteiste, në fen e Allahut Gjellëshanuhu. Edhe kjo është pra një ilustrim, të tregojmë se për ata të cilët mendojnë se muzika nuk ka vend në fen islame. Pastaj të vim të pejgamberi a.s. Te pejgamberi i jon, profeti Muhammed a.s. Edhe ai gjithmonë ka fjalë miradije për muzikën, sepse ka thënë në disa raste, u thotë se ka pasur Musa el Eshari edhe Bilali radiallahu anhu e kanë pas zërin e bukur. Bilali radiallahu anhu nuk ka qenë Arab, por atë ka bë muezin të parë për shkak se ka pas një zë tingullues të mirë, të bukur dhe ai ka qenë për atë punë. Për atë arsye po ashtu e kemi edhe Musa el Eshari, ku Musa el Eshari u thotë ti lexo Kur'an, unë të ndëgjoj. Shikoni, Kur'ani i zbritën pejgamberit a.s., por ai kërkon të ndëgjoj nga Musa el Eshari. Për shkak se i thotë Musa el Eshari, ty të janë dhënë nga mizmaret të cilët Zoti ja ka dhënë Davudit a.s. Ka pas zë të bukur edhe pejgamberi a.s. ka desht dhe ka pas dëshirë që të ndëgjoj dhe me thënë ashabët të cilët kanë pasur zë të bukur. Po ashtu edhe Bilali radiallahu anhu. Kjo dhe me thënë tash shkoj në mënyrë të shpejtë për shkak se edhe koha nuk në premton më tepër. Pastaj, pas pejgamberit a.s. me zgjerimin e kufive të shtetit islam, muslimanët pra njoftohen me popuj dhe me kultura dhe civilizime të ndryshme. Dhe këtu automatikisht ju kur njoftoheni, kur takoheni në mënyrë reciproke me kultura të ndryshme, me siguri që diçka do të merrni edhe diçka do të jepni. Nuk mund asnjë kulturë botërore që vetëm të japë. Diçka edhe marrish, por edhe japish. Kështu që muslimanët takohen dhe me thënë në Sham, në Damask, takohen pra me të krishterët, ande e kemi Iranin, kështu që ndikimi i muzikës fillon që të hyjë të depërtoj edhe të muslimanët. Kështu që muzicientët e parë kanë qenë Ibrahim edhe Ishak el Mefsili, por kur fillon dhe me thënë në mënyrë teorike dhe në mënyrë shkencore që ky art të kultivohet të muslimanët, me filozofin e par El Kindi, pastaj e kemi Farabiun, filozofi që i thuat El Muallimu Thani, mësuesi i dytë, për shkak se mësuesi i par është Aristoteli. Farabiu është ai i cili e ka ringjall filozofin e Aristotelit për herë të dytë, sepse Aristoteli deri në atë kohë ka filluar që të harohet. Farabiu është ai i cili e ringjall përsëri filozofinë e Aristotelit, edhe për atë arsye i thuhet edhe mësuesi i dytë pas Aristotelit. Me këto falni. Me këto filozofët El Kindi, Farabi edhe Ibn Sina, që Ibn Sina njihet si Avicena në Europë, këto meren me teorinë e muzikës. Fillojnë që t'i përkthejnë librat nga greqishtja e vjetër. Më falni pak se sot kam pasur pak probleme me fytin.
të shkume inshallah, nuk ka asnjë problem. Po, faleminderit. Inshallah, faleminderit, shumë interesante. U përkthej çdo gjë në anglisht. Faleminderit, vazhdoni. Pastaj I kemi edhe Ihvanus Safa. Ihvanus Safaja, edhe këto Këto më tepër merren me filozofinë antike, por këto më tepër merren me filozofinë pitagoriane dhe janë djegës të filozofisë të Pitagorës në lëmin e artit muzikor. Edhe këto, do me thënë, Ivanus Safaja në traktatet e tyre, në risalet e tyre shkruajnë për teorinë e muzikës, por edhe muzikën e paraqesin, do me thënë, edhe kozmosi e ka muzikën e vete, edhe gjithësia e ka një muzikë. Dhe më thëmë, për atë arsye janë ata të cilët e ndjekin shkollën pitagoriane. Tash, mos të gjytemi edhe këtu më tepër, to janë vetëm si ilustrim I tregojmë. Farabiu dhe Ibn Sina, Farabiu e ka librin, veprën e ti, Kitabul Musikal Kebir, libri I madhë mbi muzikën. Dhe më thëmë, ai këtu folën në mënyrë të gjërë për teorin e muzikës, për kompozimin, se si bëhet kompozimi për instrumentet muzikore, po ashtu ja pra pak para folët për udin, për kanunin, në të njëjtën kohë Farabiu është edhe njëri ndër ata të cilët ka bë edhe disa zhvillime në udin edhe kanunin. Disa thonë se ajo është çpikës I udit dhe kanunit, por shumica e muzikologëve nuk janë të këtij mendimi, ata thonë se ai ka bë disa ndryshime, se kanuni edhe udi ka qenë edhe para Farabiut. Pastaj e kemi si teoreticien të muzikës, e kemi Safiu Din Urmevi. Ai, këto kanë qenë enciklopedista, janë marë edhe me filozofi, janë marë Ibn Sina edhe me mjekësi, por Safiu Din Urmeviu na del neve për para, vetëm si teoreticien të muzikës, edhe ai vepra e ti Kitabul Edvar, dhe me thonë libri I retheve. Pse thot libri I retheve? Për shkak se në atë kohë me kamet I kanë paraqitur me anë të retheve, dhe me thënë do, re, mi, fa, sol, la, si, do, pastaj e kemi një me kam, një reth tjetër, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, pastaj një reth tjetër, mi, fa, sol, la, dhe kështu me radhë, dhe me thënë, këto deri në periudhën e fundit të kohës Osmane, se për shkak se flasim për kohën Osmane, deri në periudhën e kohës, deri në vitet 1900, kanë arritur, dhe me thënë, deri të 600, po disa thonë edhe 700 mekame të ndryshme. Dhe me thënë, kjo është një pasuri shumë e madhe, edhe për atë arsye, dhe me thënë, këto mekamet në paraqesin neve një muzik unisone, nuk është muzik polifonike, si kurse që është rasti në muzikën perëndimore, sepse polifonia edhe në Europë ka, nuk ka qenë për para, në shekujt e më vonshëm ka depërtuar, polifonia aty nuk do të him në atë se ajo diçka tjetër. Këtu nuk do të thotë se kur themi polifoni është muzikë e pasur, ndërsa kur themi unisone është muzikë e varfur. Disa ashtu e kuptojnë. Nuk është e varfur për shkak se pse nuk kanë shkuar në polifoni në Orient, edhe ose muzika osmane, për shkak se e kanë kërkuar, domethënë pasuria ka qenë te mekamet. 600 deri 700 mekame. E dim nëse në mes do edhe re, në muzikën, do me thënë, orientale të themi, por edhe në muzikën turke tash, për shkak se jemi të ndikimi asaj, do me thënë, do edhe re, ndahen në nëntë pjesë, në nëntë intervale, ose semitone të themi asaj, në nëntë intervale, ndërsa muzika e perëndimit këto nënta ndahet për gjysë dhe ajo bëhet 4 e gjysë. Ndërsa, te muzika orientale, do me thonë, kjo ndahet në nëntë pjesë të papërcaktuara. Edhe për atë arsye, ky sistem nuk e pranon sistemin e polifonisë. Prandaj, nuk ka polifoni, sepse disa e kritikojnë, thonë se është muzikë e varfur dhe se nuk është muzikë e cila, do me thonë, është në rangun e muzikës perëndimore. Tu është dallimi në sistem. Muzika perëndimore nuk I ka mekamet, në mekame është, do me thanë, e varfur, ndërsa në polifoni është e pasur.
ndërsa muzika e Orientit ose muzika osmane ti themi është muzikë e cila atë pasurinë e kërkon mbrenda të mekamet në intervalet e tyre. E tash pse duhet të bëjmë edhe klasifikime kur jemi këtu, domethënë muzika iraniane, muzika arabe, muzika osmane, turke, muzika shqiptare, edhe muzika europiane, kjo muzika ballkanike në përgjithësi. Shikoni, për shkak se një hijaz ose një ushqak, hijazi i persianit nuk është i njëjtë sikur se hijazi i arabit. Edhe hijazi arabit nuk është i njëjtë si i persianit, hijazi i turkut nuk është i njëjtë si i persianit. Do me thonë, to dalojnë në intervalet, po ashtu edhe hijazi të ne shqiptarët është një hijaz tjetër. Do me thonë, ne të njëjtin hijaz kure ndëgjojmë, ai njeri i cili pak merë vesht prej muzikës, do të thotë se ky hijazi është, do me thonë, hijaz i shqiptarit. Për shembull, ku do të themi ne pak para e përmendet Isuf Myzyrin, s'pasken pas një pikë më shire. Automatikisht ne këto i, do me thonë, i marëm vesht prej asaj dhe themi se kjo është një hijaz që përdoret të shqiptarët, ose hijazit që përdoret të boshnjakët, për shembull. Pastaj hijazit të turkët është një pak, do me thonë, më i përpunuar. Ka semitone më tepër, ka intervale më tepër, edhe për atë arsye këto dallohen. Do të thonë, shkurtimisht, kjo është bëra një qasje, një hyrje, ndoshta tema pakës fillova prej me njeriu në parë, edhe ndal nga dal arrita deri në ditën e sotit. Unë nuk dua që të marrë kohë më tepër, do të thonë, të ndëgjojmë edhe profesorin e nderuar Krenarin, edhe pastaj ne përsëri mund të kthehemi edhe të qasemi edhe një herë, domethënë më gjerësisht kësaj. Ju faleminderit. Faleminderit juve, i dashur profesor Abbas, ishte një hyrje e mrekullueshme. Unë ma besoni si shqiptar që jam është hera parë që dëgjoj një hyrje të tillë në gjuhën time, e kam dëgjuar në gjuhë të tjera. Bëhet zemra mal që erdhi kjo ditë flasim për tema kaq të rëndësishme për ne si muzikant dhe në gjuhën tonë antare. Faleminderit nga zemra, fjala për ju, dashur kënaq. Ju faleminderit. Ju jeni sebeb, ju jeni shkak për këtë program, edhe Allahu ju shpërbleft edhe juve. Amin, gjithashtu. Fjala për ju, dashur kënaq. Profesor Abbas, falenderoj edhe unë emrin tim personal që na ofrove këto informacione më së vlefshme për një temë që tek ne fatkeqësisht është e patrajtuar. Unë do të ndalem tash të studimet e deri sot për muzikën e Tezavuvit përgjithësi tek ne. Në kuptimin me të gjërë për muzikën që kultivohet në teqe përgjithsisht, sidomos në vendet islamike më pasur dhe rëndësishme, fotografik për Maqedoninë e disa artikuj për Kosovën. Në një anë, kurse në anën tjetër ekziston numri pa kufizueshëm punimesh dhe studimesh për rendet e dervishëve dhe teqeve në Bosnë e Hercegovinë. Madje dhe artikujt me pak interes për prezantimin e sotëm, jemi detyruar të konsultojmë. Kështu në këtë drejtim mund të thuhet se njërin nga autorët e parë që morën në shqyrtim muzikën që ekzekutohet në teqen e Maqedonisë është profesor Abbas Jaja. Autorin e studimin e tij me titull Makedonia da tekelerve teke muzikisi, tem e masterit shkenzor mbrojtur në Stambol me 2001, në ofron të dhëna shtëruse për tarikatet që ekzistojnë në Maqedoni, studimit gjithashtu ofron të dhëna të konsiderueshme për sa i përket muzikës që kultivohet nga tarikatet gjatë praktikimit të dhikrit. I një natyrë edhe me shtëruse është punimi i doktoraturës i potenjetit autor. Në librin e tij Makedonia da dini muziki Gelenei Istanbul 2016, autori Jaja përveç se trajton format e muzikës që interpretohen në teqe me kompetencë profesionale, trajton edhe format muzikore që interpretohen në xhami. Meqense është një ndërpunimet monografike të para të këtij lloji në një hapësirë të afërt në vendin tonë, si tillë ai na ofron të dhëna të bollshme e gjithëpërfshirëse për punimin tonë, për të dalluar përse tepër për së ofrimi edhe të përbashkët ashtu edhe veçatin ndërmjet e Kosovës dhe Maqedonisë. Gjithashtu, vlen të potencohet një kontribut me një vlerë edhe organizimi i simpoziumit ndërkombëtar Muzika Urbane në Ballkan, Tiranë 2006.
ku pjesa më e madhe e komtesave kishin të bënë me ndikimin e muzikës orientale në traditën muzikologjike të popujve të Ballkanit gjatë periudhës së sundimit të ish perandorisë osmane, por edhe pas shpërbërjes së saj deri në kohët moderne. Me interes për punimin ton dhe për prezantimin, do të veçojmë komtesën e studiusit turk Bülent Aksoy, trashëgimia e muzikës së makamit në Ballkan. Autorin e punimin e tij më shumë përqendrohet në ndikimin e muzikës rituale fetare në pjesën europiane të ish perandorisë, sidomos në rolin e urdhëve fetar të mevlevive dhe të bektashive dhe faltoreve të tyre, të teçeve, elementet këto në mjaft peshë për përhapjen e kësaj muzike. Autori më tej bën përshkrimin e raportarit të këngëve më të njohura të ardhur prej lindjes, të gjitha këto duke i referuar si dëshmi pranisë së kodit muzikor lindor në Ballkanin e sotëm që shprehet në muzikën e makamit. Gjithashtu me mjaft interes është edhe komtesa studiusit Shaban Sinani. Në artikullin e Shqipërisë të afro 50 dushkrimeve që përmbajnë tekste këngësh me rituale fetare laike si mevlude, ilahi, kaside, mesnevi, gazele. Autori thekson se prurjet e muzikës orientale në Shqipëri shpjegohen me rolin e formacioneve instrumentale orkestrale si pjesë organike e ushtrisë osmane, me protokollin e shtetit prandorak dhe praninë e muzikës në festimet zyrtare, me përhapjen e besimit islam dhe të faltorëve të tij, si dhe me ngrihjen e sistemit të shkollimit në gjuhët orientale. Sipas Shaban Sinanit, shumica dushkrimeve që përmbajnë zhanret e muzikës rituale fetare kanë ardhur përmes besimtarëve suni, kurse ato me motive laike, kryesisht prej besimtarëve bektashi. Studiusi thekson gjithashtu se studimi këtyre dushkrimeve deri më tani është në fillesat e veta, dhe se përzgjedhja e tyre është bërë si nisur prej kriterësh të tërthorta, si përshkrimet arkivistike, karakterizimi si tekste të vokalizuara e tjerë. Nisur nga këto që u sipërtheksuan, mund të thuhet se ende nuk është studiuar mjaftueshëm fakti nëse ka shkrim muzikologjik të lidhur me këto tekste apo jo. Një kontribut edhe i vlefshëm në kuadër të simpoziumit është edhe komtesa Ilahit dhe këngët e arshekëve në traditën e dervishëve, nga studiusi Bahtir Shaholli. Ponimi paraqet ndikimin e muzikës perse prej shekullit 8 në muzikën europiane, shqiptare e ballkanike, rolin e imamëve dhe të klerikëve të tjerë, rolin e sekteve të ndryshme islame, sidomos të bektashive, ndikimin e këtyre të fundit në lindjen dhe në letërsinë e bektashive. Tash do dalim pak në ndikimin që muzika e makamit ka pasu në vendin tonë. Në kulturën muzikore osmane, muzika sekulare dhe muzika fetare nuk mund të ndahen krejtësisht nga njëra tjetër. Teçet kanë luajtur një rol të rëndësishëm në kulturën muzikore të Stambollit dhe të qyteteve të tjera. Thuajse në të gjitha teçet e përdorin muzikën e ceremonisë të tyre fetare, duke u bërë kështu vend i mbledhjes së muzikantëve të kohës. Muzikantët e qytetit takohen aty për të dëgjuar muzikën e tyre dhe kështu ata ndanin mendimet dhe eksperiencat e tyre muzikore. Muzikantët e ri po ashtu merrin pjesë në teçe për të prezantuar para mjeshtrave me qëllim të mësimit muzikës nga ta. Ndoshta s'kishte muzikant të rëndësishëm osman i cili nuk i kishte kaluar vitet e tij frumuese në teçe. Biles edhe muzikantë që përkesin religioneve të tjera merrin pjesë në teçe për të dëgjuar dhe avancuar një rritje të tyre për muzikën. Për më tepër, aty kishte qendra të themeluara të cilat shpjegonin dijet dhe i transformonin ato nga një gjeneratë në tjetër. Në mesin e rangjeve muslimane të cilat ishin të organizuar për gjatë kohës së osmanëve në trevat ballkanike, duhet sekur që bektashit dhe mevledit i dhanë një rëndësi të veçantë muzikës duke themeluar teçe në qytetet dhe zonat ballkanike. Sot në Ballkan, muzika fetare muslimane mbijeton në rrethana të ndryshme. Dy vite pas formimit të Republikës Turke në vitin 1925, të gjitha rendet fetare në Turqi siç dihet edhe u mbyllën, edhe u ndaluan. Të gjithat në Ballkan, të njëjtat rende nuk pushuan së ekzistuara edhe në të gjitha vendet ku kishte popullat muslimane ose turke. Kjo ekzistencë ka derivuar në praktikat muzikore karakteristike në ato vende për çuditë e panjohura për çaxhet muzikore në Turqi. Disa ulumtues shprehin interesim për këtë çështje, por ajo mbetet akoma për të zbuluar studiu. Dikush mund të lexojë vetëm ulumtim të limituar të muzikës muslimane të Ballkanit,
por ato ekzistente zbulojnë edhe një nga këto vend, që prej asoj kohë me çrendet fetare të cilat për shumë shekuj kishin përcjellur me fanatizëm muzikën muslimane, ishin shkëpur të krejtësisht nga qendrat kryesore të muzikës fetare, e cila në fakt nuk ishin më qendra të muzikës fetare për shkak të sekularizmit. Duheshin që të zhvillohen muzikë të re krahas e repertorit të tyre. Muzika re e proponuar si për shembull ilahit ose himnet ishin bazuar në varxhet fetare të kompozuara, jo në turqisht, por edhe në gjuhët lokale. Dhe më shumë gjas ishin të ndikuar nga gjuhët lokale të atyre rajoneve. Muzika makamit është një nga zhanrat më të rëndësishme në historinë botërore të muzikës. Padyshim se kjo muzikë nuk është fenomen i izoluar në kufi lokal. Ajo ka qenë gjithmonë, ka qenë ndërkombëtare në kontekstin historik dhe gjeografik. Që nga samiti i muzikës arabe i mbajtur në Kairo në vitin 1932, muzika makam është vënë në fokus të muzikës ndërkombëtare. Që pra asaj kohë, detyrë madhore e shkencëtarëve ka qenë shkrimi historisë makamit dhe tërheqja e kufive dhe prokuzimi i aspekteve të tij. Për shkak se muzika në bazë e makamin nuk është e veçantë vetëm për një kom ose për një zonë kombëtare, ndërtimi i muzikologjisë dhe historisë së tij nuk mund të jetë ekskluzivisht detyrë e studiuesve kombëtar. Prandaj, ajo kërkon vëmendje ndërkombëtare. Në të vërtetë, një histori kombëtare ose lokale e muzikës nuk mund të thellohet pa njohuri të traditave të tjera në fushën e përgjithshme të muzikës makam. Muzika e shteteve ballkanike dhe fet kanë shumë të përbashkëta, si në folklorin urban, ashtu edhe në atë të ngritjes së muzikës. Edhe pse kjo bazë e përbashkët erdhi dhe u përqendrua në fillim të shekullit 20, pak punë është bërë deri me tani për vlerësimin e saj. Qasjet nacionaliste kanë qenë faktor mbizotërues që pënguan punën e ulëmtuesve për të nxjerrë këtë bazë të përbashkët. Puna që është bërë deri tani ka mbetur shpëndar dhe tani është koha të mbledhim atë dhe ta rivlerësojmë atë. Është e qartë se kultura muzikore zonës nuk mund të përshkruhet dhe përcaktohet përmes punës individuale, por kërkon bashkëpunim. Kushtet e sotme janë mjaft të favorshme për një punë të tillë. Edhe pse nacionalizmi është akoma i fortë në terma të realpolitikës, për fat të mirë po merr gjithënjë me pak rëndësi në mesin studiues. Teksa nacionalizmi zbehet, vlerësimi i trashëgimisë kulturore duhet bëhet gjithënjë më rëndësishëm. Arkivat dhe bibliotekat e vendeve të Ballkanit, veçanërisht ato të Greqisë, Bullgarisë, Rumanisë dhe ish Republikës Jugosllave, kanë një numër të madh dokumentash në lidhje me muzikën me bazë makamin dhe muzikën osmane që presin studiuesit për t'i ulëmtuar. Për të qenë në gjendje të ulëmtohet në muzikën tradicionale të Ballkanit, koncepti i makamit duhet të bëhet një nga pikat e referencës. Është vërtet që muzika kësaj zone, në përjashtim të Turqisë dhe ndoshta disa traditave të tjera, në pak të njëjta në Ballkan, nuk ka qenë një ndjekësi rreth i sistemit makam. Po sidoqoftë, është e pashmangshme të mos shohësh se tiparet kryesore të melodike të muzikës makam janë të përhapura në pjesën më të madhe të muzikës ballkanike. Ky aspekt i muzikës ballkanike për të cilën deri më tani nuk ka pasur mendime të mjaftueshme, shpresoj se do të frymëzoj dhe do të inkurajoj njëri të reja për të kuptuar dhe shpjeguar traditat dhe eksperiencat muzikore të kësaj pjese të botës. Kaq sa i përket kësaj pjese. Faleminderit shumë, i nderuar profesor. Krenar, shumë interesante ky parashtrim për ta kuptuar më mirë situatën e sotshme, duhet kuptojmë më mirë, si më thënë të shkuarën tonë, lidhjet që kemi pasur në periudhën e Perandorisë Osmane, por dhe lidhjet që kemi midis vendit, sepse simbolikisht sonte jemi tre shqiptarë, njëri nga Shqipëria, njëri nga Kosova, tjetri nga Maqedonia, pra tregon që lidhjet midis nesh i kanë tejkaluar, të themi ato kujfit artificial që vendosën konjunkturat politike gjatë gjithë shekullit 20. Do doja profesor Abazi ta vazhdonim pak me ju tematikën dhe të hynim pak më shumë, të themi, në muzikën Emir Fjet Osmane, siç treguat ju shumë shmëria e makameve deri 600-700 makame. Një pyetje kisha, cilat janë makamet kryesore që janë përdorur në muzikën osmane në Ballkan? Fal kërkimeve dhe punëve tuaja që keni bërë në teren për shumë vitesh, qoftë në Maqedoni patjetër, po edhe në Shqipëri, Kosovë dhe në Bosnjë, çfarë mund ta thoni diçka më konkrete? Shiqoni, shumë pyetje e qelluar, ju faleminderit. Makamet, domethënë ose makamet, ndahen domethënë të thjeshta, të përbëra dhe të transpozicionuara. Për atë arsye kemi një shumë llojshmëri të mekameve,
por më tepër te ne, domethënë te shqiptarët me kamet të cilat janë përdor, janë me kamet rast, ushak, hijaz, me kam I hyzamit, po ashtu, edhe kemi me kam suzinak, hijaz qari për shembull, e kemi unë ty moj të kam dashte kanga që është, ajo është në, në hijaz qar, ose mund të transpozicionohet edhe në, në, në shehnas, dhe më thanë në dy mekame. Këto janë mekamet, dhe më thanë, që më tepër janë përdorë, por këtu duat të them mekami ushakut posaçërisht, sepse edhe ju në fillim e thatë, sepse në për teqe, ushak do të thotë, dhe më thanë, është shumë si I ashikut. Ashik, ushak, në gjuhën arabe, do të thotë të dashuruarit. Për shkak se dervishët, ata të cilët kanë qenë, dhe më thanë, në për teqe kanë shërbyer, këto vetë vetën e quajnë, dhe më thanë, ashik të dashuruar, por të kush të dashuruar të Zoti, të Krijuesi, të Allahu fuqiplot, edhe për atë arsye, dhe më thanë, I thuhet me kam I ashikave, ose me kam I ushakut. Ushaku në të shqiptarët, pra përdoret edhe është përdor shumë. Këtu duhet të them edhe diçka tjetër në lidhje me teqet, edhe profesor Krenari shumë bukur e elaboroi, por këtu duhet të shtoj edhe diçka. Teqet, shikoni, në periudhën osmane, teqet kanë shërbyer si konservatoriume, do me thënë, aty është kultivuar, është mësuar muzika pas brezi, dhe ne I themi kësaj në kulturën klasike, usuli I meshkut, usuli I, do me thënë, usta qirak, do me thënë, profesori dhe nxënësi. Më tepër kjo bazohet në ndëgjim, për atë arsye edhe në fillim thash dëgjo këtë nej. Do me thënë, ndëgjimi është shumë me rëndësi, të ndëgjoni njëherë ustaun, do me thënë, a I se si e interpreton, edhe pastaj edhe ne të mundohemi që ta interpretojmë sikur se e interpreton ai. Kjo si, edhe në këndim, në solo këndim, por edhe në të njëjtën kohë edhe në instrument është e njëjta gjë. Për shembull, në sas, ose në ut, ose në naj, ose në kanun, duhet me ndjek pra mësuesin ai I cili shkon të ai, dhe, sepse ka stile të ndryshme. Në naj, ja, unë mos hyjt e tjerët, të tregoj për instrumentin e nejt, ose naj, I themi asaj, sepse naj rjedh nga gjuha perzishte, që do të thotë kalam. Në naj kemi tre stile të fryerjes, dhe me thonë gjatë historisë, 500 vjeçare ose më tepër prej te Hazreti Mevlana e këndej, janë zhvilluar tre stile të fryerjes. Për atë arsye, do me thonë, këto teqet kanë shërbyer, do me thonë, jo vetëm në artin muzikor, por edhe në artin figurativ, në artin në poezi, në artin e bukurshkrimit, do me thonë, të gjitha artet të cilat janë kultivuar në civilizimin islam, këtu I gjejmë në për të që edhe pak para, profesor Krenari tha se të gjithë ata të cilët muzicientët të cilët kanë dalë, kretë kanë kaluar në për të që. Nuk është, dhe me thënë, e mundshme që mos të kaloj nga të qeja. E kemi në rastin e për shembul Buhurizade Mustafa Ötri Efendiut, e kemi rastin e Hammamizade Ismail Dede Efendiut, Ismail Dedeja është, lirisht mund të themi ne bahu i Mozart i lindjes. Po, Mozart i lindjes. Por, shikoni, këtu ne duhet të kemi pak parasysh diçka, edhe ky program pra për atë arsye është shumë me një qëllim të mirë, sepse disa kompozitor të muzikës orientale, ti themi osmane, duhet që ti dim si kompozitorët, po ashtu edhe virtuozët e ndryshëm të instrumenteve, për shembull një Nai Osman Dede ose Neizen Osman Dede, I cili e ka kompozuar edhe Miragjien, që Miragjia është një formë e gjerë e muzikës, një ndër format më të mëdha të muzikës fetare është, pas kësaj vin domethënë edhe ritualet e mevlevive, që do të thotë, do të thonë, ritet e mevlevive, edhe ato janë forma të gjata, klasike,
të muzikës që përbëhen, do me thënë, prej 4 selameve, fillon me një taksim të njerë natën me vlana, do me thënë, poezia që është shkruetur, ose nati që është shkruetur për pejgamberin a.s. Ne i themi saj natën me vlana, mendojnë se për Mevlana Gjelaletin e Rumin. Kjo është natën Mevlana, do me thënë, Mevlana Gjelaletin e Rumi e ka mësu, do me thënë, ka shkruetur poezi për pejgamberin tonë, për Muhammed Mustafa. Sepse shikoni në kulturën klasike të artistët e vjetër, një poet, nëse nuk ka shkruajtur një poezi për të dërguarin që e lavdron të dërguarin ton, ai nuk është konsideruar për poet. Për atë arsye edhe poetët thonë se ne kur e lavdrojmë pejgamberin të dërguarin ton në poezin ton, nuk, do me thonë, ne nuk mund të arritim vlerën e pejgamberit, por ai e rritën vlerën e poezis son, do me thonë, me përmendjen e ati. Edhe për atë arsye ai aty thotë, Shemsi Tebrizi i Kidaret, në atë pejgamber Ziber, Shemsi Tebrizi thot, ma mësoj mua se si ta lavdroj pejgamberin Ziber, do me thënë, aj, ma mësoj për menç, do me thënë, edhe fjala Ezber vjen prej aty, do me thënë, aj, ma mësoj mua se si duhet që ta lavdroj pejgamberin a.s. Për atë arsye, pra, këto të qetë kanë luajtur rol të madhë dhe funksioni i tyre ka qenë, do me thënë, sikur se akademi kulturore, akademi shkencore, akademi artistike, por pas, do me thënë, një kohë të caktuar me rënjen e perandoris, disa gjëra e përmendi edhe profesor Krenari, e përmendi atë se disa gjëra, do me thënë, fillojnë që ta humbin atë baraspeshen e situatës, prandaj këtu duhet këtë ta potencojmë me një potencim të madh që të qetë me të vërtetë kanë luajtur një rol shumë të madh, dhe më thënë, si në aspektin social, si në aspektin kulturor, si në aspektin artistik, edhe në aspektet tjera, dhe më thënë, shoqërore e kështu me radhë. Për atë arsye, këtu kur jemi te muzika fetare, shikoni, duhet të ceki edhe do të mbaroj, dhe më thonë, muzika fetare ndahet në dy grupe, muzika e gjamis edhe muzika e teqes. Muzika e gjamis, dhe më thonë, është një muzikë vokale që këtu nuk ka depërtuar, nuk kanë depërtuar instrumentet veglat muzikore. Vetëm zëri i njeriut këtu po, ka depërtuar edhe instrumentet. Për atë arsye, teqet, dhe më thonë, në për teqet, kemi edhe vegla muzikore, kanë depërtuar edhe instrumentet, edhe këtu kemi një muzik edhe instrumentale, dhe me thonë, edhe muzik vokale. E ndër këto, dhe me thonë, ndër këto format, që thamë format, kemi format të mdhaja, por kemi edhe format të vogla, format të vogla, edhe me këtë do të përfundoj, janë ilahit, edhe ilahit janë format, dhe me thonë, forma më tepër që kanë gjelur edhe sot, është forme përbashkët edhe e gjamis, edhe e teqes, dhe këto janë një thesari pashtershëm i traditës kulturore. Temat të cilët trajtohen në rend të parë janë dashuria ndaj të dërguarit tonë dhe ehli bejtit. Kush janë ehli bejti për ata të cilët nuk i kuptojnë këto terme? Dhe më thënë, familia e pejgamberit, lidhshmëria me Kur'anin famlart, dashuria dhe urtësia e njerëzve të dashur të Allahut fuqiplot, që ne i quajmë këto në terminologjin fetare, evliat, urtësis, pastaj kemi urtësit e traditës pereniale, dashuria ndaj fes dhe kombit, që qoni këtu treton edhe tema dashuria ndaj edhe fen, por e kemi edhe dashurin ndaj kombit, dhe me thënë djenjat patriotike i kemi këtu, do me thonë vlerat edhe fetare, por edhe vlerat komptare. Nëse i analizojmë këto ilahit, do të qohim se si dalën, për shumë e kemi poet bejtegjit të cilët Hasan Ziko Kamberin, Nezim Frakullun, pastaj i kohës së fundit e kemi në Kosovë, më mirë e din Krenari, Sheh Mala, ashtu ka ilahie që me të vërtet njeriun e mahnitin me fjalet që i ka shkruar ai, kështu që dua ta rumbullaksoj, do me thanë,
muzika e xhamis është muzikë vokale, ndërsa muzika e teqes është muzikë edhe vokale edhe instrumentale, dhe këtu i kemi edhe zikret që janë bërë, domethënë ritualet që bëhen, secili rend, secili tarikat i ka zikret e posaçme të veta, edhe këto zhvillohen brenda domethënë suazave të tarikateve të ndryshme që i kemi. Por edhe një herë në fund këtë potencoj, këtë mos ta harojmë, domethënë askush këtë ta kemi më si vënth në veshin ton, sepse teqet kanë luajtur rolin e konservatoriumeve, akademive muzikore. Për tash e përfundoj me kaq. Enris, a ka mundësi më shtunë edhe diçka për rolin e teqeve? Do më thonë aty ku e lash, se nuk dashta mu zgjatë ma shumë, e me pas një kronologji. Tash po filloj për ndikimin që ka pas e teqet ta mon të artët veçati. Me gjërmimin e përkohra, vumëre se ndikime dhe oazime të kulturave të ndryshme. Kjo për shkak televizive të vazhdushme të njerëzve në ato vende. Mund të pohojmë se letërsia kultivuar orientale ka ndikuar në artën popullor të ati vendi. Për pasoj, ka ndikuar edhe në shumë individ shqiptar që janë ndodhur në Orient për arsye të ndryshme pune, emigrimi, shkullimi. Të kthyre në atë dhe ata me vete kanë sjellë ndikime në aspektin konceptual, tekstor, muzikor, të cilat janë bivendosur në artën popullore ekzistues dhe kanë zënë vend atëherë ku janë pëlqyer nga bardhësia praktikuese. Kështu mund të shpjegojnë në shumë ndikime në tekste, melodi, vegla muzikore të tjera. Edhe pse krijojnë tarime për mbajtje fetare, në të cilën gjejmë një tërësi motivesh dhe mendimesh filozofike fetare, kjo krijim tarime ndikim oriental u bë modeluese në kulturën dhe traditën tonë shqiptare. Këtë vërejmë nga ana poetëve dhe artistëve ku qasja me kulturën orientale është evitueshme përmes huazimeve dhe përdorimeve të elementeve të koncepteve orientale, simbolikës dhe përmbajtjes me burim oriental. Secila nga teqet, siç e tha edhe profesora Bazi, ka qenë një lloj i qendrave të artit. Në këto teqe janë edukuar shehlerët, virtuozët e muzikës, kompozitorët, kaligrafët, dekoruesit dhe artorët. Ata nga ana tjetër nga njëra anë bënin vepra artistike, ndërsa nga ana tjetër e krynin procesin edukativ arsimor sofist. Pikërisht për këtë, ato vepra ishin të frytshme dhe të njëjtat reflektonin shpirtin e tyre. Teqet, medreset apo dhe xhamit ishin vende në të cilat personalitetet të letrave shqipe apo dhe dijetar të shquar shqiptar ranë në kontakt me letërsinë orientale dhe më pas të frymëzuar prej saj, jo vetëm që shkruan vepra këngë, por edhe përkthyen koloset e mëdhej persian, duke bërë që kjo krijim të arritë njihet dhe më shumë nga shqiptarët përgjatë periudhave të ndryshme kohore. Ndikimin e sufizmit dhe të tarikateve shohim qartë edhe në poezinë e poetëve të njohur të poezisë betexhive, si Muçizade, Nezim Frakulla, Ali Ulçinaku, Muhammed Çami Kyçyky, Mulla Hysen Dovraçi, Tahir Efendi Gjakova, Dalip Frashëri, të cilët edhe përbëjnë plejadën e shkrimtarëve shqiptar, të cilët kanë shkruar me alfabet arab dhe në poezinë të cilave shihet qartë ndikimet elementare sufike islame. Në këto çarçe duhet të evidentohet që është shkolluar dhe pena dalluar e letërsisë shqiptare në Infrashri, i cili mendimet, çndrimet dhe bojkotimet ndaj ngjarjeve të ndryshme historike e shoqërore i trajton në pajtim me filozofinë e vet sofiste islame. Sofizmin e shohim ndikues edhe te muzika, ku veprat kryesore muzikore të traditës sonë janë poezitë e shkruara në përjetim shpirtëror, ku vërejë lidhja organike mes teksteve dhe melodive të kompozuara në kuadër të këtyre teksteve. Në këtë pikë, një rëndësi e veçantë në përtejse ka luajtur ilahit, të cilat janë shëndruar në oratoriume mistike përmes vallëzimit të dervishëve. Pikërisht për këtë, teqet nga shumë studiues janë konsideruar si vendet e vetme të poezisë dhe muzikës, si burime prej nga ka rrjedhur shërbeti i dijes. Teqet si vendet e mendimit dhe idesë së lartë kanë qenë vendet të paraqitjes dhe kultivimit të shumë dietarëve, mendimtarëve, artistëve, poetëve. Sufit rëndësi të veçantë kanë kushtuar muzikës. Shehë dhe dërvishët dhe këtyre viseve kanë shkruar poezi dhe të cilave ju kanë prezantuar nevojave dhe vuajtjeve të popullatës. Kanë shkruar poezi klasike për dashurinë hyjnore,
për ritualet dhe rregullat e tarikateve të veçanta. Dhe në këtë mënyrë kanë krijuar një tërësi të teçes me vlera të larta artistike. Duke qenë se ritualet e tarikateve ekzekutohen me poezi dhe muzikë, këto forma poetike e muzikore janë zhvilluar më tepër në teçe. Kjo nga ndikuar që teçet nga shumë studiues me të drejtë të konsiderohen si hapësirat e vetme të poezisë dhe të muzikës dhe si burim prej nga ka lindur dija. Prandaj për një kohë të gjatë, sufizmi ka përdorur këto forma poetike muzikore dhe ka kontribuar për ngritjen dhe kultivimin e tyre deri në nivelin më të lartë artistik të mundshëm. Këto poezi të përcjellura shpeshherë me instrumente muzikore si kudumi, zili, noi, mazharet, lojdefi, shfaqen ndjenja të thella të dashurisë në radhë të parë ndaj Allahut, pastaj ndaj Muhamedit, Aliut dhe ndaj profetëve të tjerë me radhë. Po ti analizojmë qoftë edhe si përfatësisht, këto forma muzikore do të shohim se ka një lidhje organike mes teksteve dhe melodive të kompozuar në kuadër të këtyre teksteve. Në ditën tonë, këto tekste kryesisht janë mësuar dhe ushtruar në pranit e një shejut të caktuar në teqe. Pra, relacione në përmjet të zavuvit dhe mendimit poetik ka kaluar edhe në edukimin dhe arsimimin praktik. Pikërisht për këtë, Shëllisim Esad FNDO i ka konsideruar teqet si vendet të vetme të poezisë dhe muzikës, si dhe burimi ku ka rrjedhur shërbeti i dijes. Ndërsa një studiues bashkëkohor me drejt thot se teqet janë akademitë muzikore të falltorëve islam. Jehona e këtyre poezive shqipe, Alem Jado, të Nezim Beratit, Suleman Aibit e tjerëve në gjysmën e dytë të shekullit 18 kishte ndalë pikërisht prej teqeve, që ishin folet të lindjes së tyre. Ato më pas ju nështruan kompozimin të muzikor dhe u kënduan dhe u interpretuan si këngë popullore. Faleminderit për kuan. Faleminderit juve. Me që po flasim për format e muzikës së lëvruar qysh nga periudha Osmane tek shqiptarët, por dhe deri në ditët e sotshme, kemi një dokument i cili është i rallë, është edhe unikal në rastin e tij, është e shkruar nga dora e kompozitorit të mirë njohur Shkodran Palo Kurti, rreth viteve 1890, dhe është një peshref, thjesht për kuriozitet, domethënë, edhe se nuk duhet. Është një peshref që tamam, ndoshta profesora Bazi mund ta thotë 2-3 fjalë, është pjesa hyrëse, të themi e suitës së muzikës klasike persiane, po vetë fjala është nga persishtja, pishrou, ajo që vjen fillimisht, ajo që paraprin, prelude, po ta themi. Në muzikën, themi, klasike. Unë të duaj vetëm do shtë anëllat e para të kësaj melodie, cila është pashtu në makamin ushak dhe shumë melodie bukur. Shënduar. Faleminderit. Do shta profesora Bazi mund të na thoni diçka për
Për këtë tema, ku jemi? Po, këtu dëshiroja që, nëse kemi kohë, mos bëna monoton, këtu do të flitja pak edhe për ezanin, si formë e muzikës së xhamis, por para se të hy aty, kur jemi te muzika osmane, dua të theksoj këtu edhe një moment shumë interesant, sepse Europianët perëndimi shqiptoni ka treguar shumë interesim të madh për muzikën osmane, edhe në të kaluarën, por edhe sot. Shqiptoni në kohën e Sultan Mahmudit të dytë e kemi një Giuseppe Donizetti. Këto janë dy vllazën, Gaetano Donizetti edhe Giuseppe Donizetti. Giuseppe Donizetti shkon në Stamboll për të studiuar muzikën osmane, por edhe në të njëjtën kohë ka shërbyer edhe në pallatin mbretëror në kohën e Sultan Mahmudit të dytë. Kështu që kanë këmbyer mendime edhe në aspektin e kompozicioneve, edhe në aspektin e sistemit të muzikës dhe kështu me radhë. Do me thanë, kemi ata të cilët janë interesuar dhe interesohen shumë, edhe kemi edhe një, do me thanë, Charles Fonton, edhe ai është interesuar, do me thanë, me muzikën osmane, dhe e ka analizuar edhe sistemin e muzikës osmane. Kështu që ne në përgjithësi duhet në këtë drejtim pra të kemi një qasje dhe një interesim, sepse kjo na, edhe neve na intereson, do me thonë, sepse muzika shqiptare, kemi muzikën shqiptare qytetare, që edhe për këtë, në lidhje me këtë është shkruar një libër nga Eno Koçoja, ai shumë mirë i trajton këto çështje në këtë drejtim. Këto si një kulturë, si një pasuri e thesarit ton dhe këngës qytetare, shqiptare, mirë është që të dihen këto. E tash në formën, dua të kthehem te forma e muzikës së xhamis, ezani posaçërisht. Ezani luan një rol shumë të rëndësishëm, do me thanë, në fen islame, sepse me anë të ezanit ne i firim besimtarët në lutje, në xhami. Po sa qërisht në për vendet multikulturore, po sa qërisht pra në vendet multikulturore, kur them gjia pra në Balkan këtu, duhet të kemi kujdes të madh dhe në thirrjen e ezanit të ketë një do me thanë, një estetik, një bukuri, dhe po sa qërisht ata të cilët e thirin ezanin duhet që të kenë dhe të meren me muzikë, do të thënë njohuri muzikore, për shkak se do të bëhet një, do të thirret një ezan më i mirë dhe me anë të mekameve. Sepse gjatë historisë, shikoni, sipas pesë kohëve të namazit, çdo namaz, çdo kohë e ka mekamin e vetë. Edhe për atë arsye, mekami i sabahut është në mekamin sabah. Mekami i drekës është në mekamin ushak. Ezani i, do me thani, i qindis është në mekamin rast. Ezani i akshamit është në mekamin sejah, edhe ezani i jatsis është në mekamin e hijazit. Këto mekame të cilët nga ana e ekspertëve që kanë bë hulumtime në lidhje me këtë, sepse gjdo, nuk janë rastësisht këto mekame në drekë, për shembull, i ushqakut, sepse këto në kohë të caktuara në psikologjinë e njeriut, prej mëngjezit deri në mbrëmje, psikologjia e njeriut ndryshon, pra, nuk është e njëjta. Edhe sipas momentit ku gjendet njeriu, edhe përdoret edhe mekami i asaj kohë. Për atë arsye, kur them edhe një herë, sepse në Arabi ose në vendet islame, edhe nëse nuk thiret, do me thanë, me ndonjë mekam ose të ketë ndonjë estetik të përcaktuar, në vendet tona ne duhet të kemi kujdes, sepse jetojmë në për vende multietnike dhe ne duhet që të kemi kujdes të madh në aspektin e interpretimit të ezanit, sepse ezani
kanë dikim të madh, domethënë, edhe te besimtarët, edhe te ata të cilët nuk i domethënë nuk janë besimtar musliman. Por kur e ndëgjojnë ezanin, un kam pas raste me njerëz të ndryshëm që nuk i përkasin fesë islame, por kur ndëgjojnë ndonjë ezan të mirë, thonë se me të vërtet ky ezani më kënaqi shpirtin, më kënaqi zemrën. Domethënë, këto janë momente që njerëzit të cilët meren, dhe më thëmë, prisit fetar, ata të cilët e thirin e zanin, duhet të meren pak me muzikë. Sepse shikoni, gjatë historisë, të gjithë prisit fetar kanë qenë muzicienta, edhe imamët, edhe muezinët. Kjo edhe në orient, por edhe në perëndim, shikoni, edhe në perëndim, të gjithë muzicientët e famshëm, duke filluar prej Handel, Johann Sebastian Bach, edhe të tjerët të gjithë kanë qenë krijes fetare në përkisha, dhe me thënë, kanë qenë njerës të cilë kanë shërby në për faltore ose në për kishat e tyre. Edhe të ne, njerësit të cilët meren me thirjen e ezanit, unë dhe me thënë, që edhe në kone fundit, elhamdulillah, ka përmisime, jam optimist, sepse kanë filluar të rritë pak të meren me këtë, edhe në Makedoninë dëgjoj, edhe në Kosovë, por edhe në Shqipëri, e shoh se ezanin kanë filluar, dhe më thënë, të thirin në përmes këtyre mekameve. Kjo është një përparim në këtë aspekt, edhe mendoj se në të ardhmen do të jetë edhe më mirë. Edhe njëherë ju falemderoj për ndëgjimin me vëmendje, sepse e dini, zotëri Enris, të ndëgjosh është më rëndë se sa të folish. Pikërisht, prandaj dhe mes në vijan njës me bishë në vazë nejtë shumë hekajet mikona, asë gjodaj hashë hekajet mikona. Dhe sekreti digjimit, që ju e thatë shumë bugur, që lidhë me seman, në fjallën bishë në vazë, është tek sekreti i gërmës harfit bë. Edhe jura si shazreti me vlana njës mes në vijan me bishë në vazë, sepse dhe vetë gjdo surë e kuranit njës me bismillah rrahmani rrahim, pra me harfin ba. Edhe ka shumë shpegime metafizike, po disa thonë që edhe pika e harfit ba, është ajo që ngërthen shumë mistik. Digjimi paraprin, të themi fjallën, paraprin çdo sens tjetër, sepse dhe vetë përqimi fjallës hynore bëhet në përmjet digjimit. Nuk thot vetë Zotin në Kuran, i thot njërzimit, a isha unë Zotin juaj, dhe njëri ju dhe më thëmë, primordial, sigurisht, thot bela, po, e dëshmonë, që a i është Zotin ti. Sigur mos kishtë kryar Zotin veshët për digjimin, do shta dhe njëri ju, zdo të akshem unë ta bëndë të dëshmimin. Me siguri, po edhe një ajet tjetër në Kuran, shikoni përher kur përmendet ndëgjimi edhe të shikuarit, dëgjimi përmendet për para, shikoni thot, inna Allahe semi unë besir, me të vërtet Allahu dëgjon edhe she. Kjo nuk është të rastit, Allahu fuqiplot, kjo nuk i, do me thonë, nuk i thot fjalet rastisht. Dhe me thonë, dëgjimi ka më tepër se sa të shqyqorit. Ja edhe me këtë do të mbaroj, shqyqoni imam që nuk ndëgjon, të me thonë imam të shurdhër nuk ka, por imam që nuk sheh ka. Edhe hafiza ka, plot hafiza të cilet, do me thonë, e kanë mësuar Kuranin përmenç me anë të ndëgjimit. Kjo shumë e vërtet, edhe vetë profeti Muhammed, sallallahu alaihi wasallam, ai ishte ummi, pra nuk dinte të lexonte dhe të këndonte, ama fal digjimit, ai e digjoj fjalët hynore dhe vet ajeti parë ose vet fjala e parë e zbritjes së shpalljes hynore në Kur'anin e Kerim është Ikra bismi. Pra digjo ose lexo ose recito, do thënë ka disa përkthime. Përkthet lexim ose përkthet recitim, por disa studiues paktën këtu në Francë që kanë studiuar shumë mirë arabisht e kanë shpjeguar që kuptimi, si më thënë, më i sakt i fjalës Ikra është digjim. Sepse duke qenë se vetë profeti nuk dinte të lexonte, si mund të lexonte diçka që nuk dinte ta lexonte? Njëherë do të ndëgjoj, pastaj të lexoj. Do të thonë, pikë së pari ka qenë ndëgjimi. Pa mos ndëgju, do të thonë, nuk mund që të lexoj. Ashtu, ej valla. Pikërisht, dhe siç e tha dhe ju shumë sakt, një pjesë e madhe dietarëve të Islamit e ka mësuar Kurani vetëm me digjim dhe vetë sahabët, shokët e pejgamberit, pjesa e madhe e tyre nuk dinte të lexonte. Pra dhe a i vetë ja ka përquar, si me thëmë, fjalet e para të shpadhura të zanafidhës, të zbritjes, në formë dëgjimore. Dhe ato kanë filluar të shkruhen, me kalim në kohës, fillimisht për të mos humbur
pastaj për të bërë libri mushaf, ose kitab që kemi ne, i cili në të vërtet, dhe fjet, vjetë fjela mushaf, do të thotë libri midis dy kopertinave, midis dy. Valla. Dëgjimi është, është baza, dhe dëgjimi është, do shta dhe firimi dhe mbarimi i njeriut, sepse dhe në momentin ku njeriu ndajnë nga kjo bot, vjen ëngjëli, ëngjëli vdekjes, dhe sigurisht njeriu në qofë se gjatë gjithë sa jetë nuk ka pasur nivellin e dëgjimit të mprejtë, si që thadë ju, të pastruar nga egoja, të pastruar nga, nga gjithka e cila largon njeriu nga burimi i ti, nga Allahu Gjeleshanuhu, do shta njeriu do dëgjoj atë që duhet dhe momentin e gjykimit, do shta dhe punët e ti nuk do t'jen thjesht në, në peshore në, në vartësi të punës, po në vartësi të nivellit të dëgjimit ti, nivellit të kuptimit që për vjen nga, nga kjo dëgjim. Dhe ilahia e fashme Jusuf Mizuri që ju e përmendët shumë mirë dhe e keni regjistruar në mënyrë brillante me muzikantët nga Turqia dhe nga Ballkani, sipas ke pas një pikë mëshire. Unë do doja ta taluaj vetëm fillimin, sepse ndoshta vetëm ai, si më thon, katrori i parë ose rubaia e parë mjafton për ta kuptuar që dhe vetë usta Jusuf Mizuri i drejtohet vetvetes së tij. Pra ai kritikon vetveten ose qorton vetveten e tij, që a i vetë nuk e ka pasur digjimin, si me thëmë, në formën më të mirë të mundshme. U shkëput pak, po besoj tani më dëgjoni. Po, po. S'ma së dhe ke pas një pikë më shire Qysh me sot Unë kësisoj Gjanë dhe aman Qysh me sot Unë kësisoj Spresë prej te Jere farë të Vetëm foli një herë me goj Gjanë me amon Vetëm foli një herë me goj Ej, valla Nëse të shiron të vazhdoj une me një hijaz tash me një herë pas kësaj Atyre. Kun që doj ata shik A kun që doj ata shik Gjuha e tyne Allah ju flet të uhit Gjuha e tyne Allah ju flet të uhit Ikrar që bajn kamil kush gjen Ikrar që bajn kamil kush gjen Gjuha e tyne Allah ju flet të uhit Gjuha e tyne Allah ju flet të uhit Ej valla, mashallah, ju lumë goja Ej valla Nga Macedonia është kjo ilahi? Nga cila zonë? Jo, jo e Kosovës është E Kosovës Kosovë, Po, e Kosovës është Unë kisha ndërmend një avent ta këndoj sot, ama pasi që ju Hijaz, edhe unë hyra për Hijazit, për atë arsye nuk e prisha. Ka një ilahi në avent shumë e mirë, është. Nëse dëshironi një strofë prej asaj. Patjetër. Bismillahi un po filoj një kaside me ujdis Bismillahi un po filoj një kaside me ujdis Em Allah
Ahmedi. Mashallah, shumë shumë e bukur, shumë goja. Nga cila trevës kjo ilahi në një havend? Kjo në një havend unë e kam marrë nga mësuesi im në xhamin ku kam qenë te rahmetli Hafiz Tajeddin Shehabi, prej ati e kemi bën meshk, do me thënë e kemi mësuar, e dini fjallën meshk, çka do të thotë, por pastaj këtë më vonë e kemi ndëgjuar edhe në këtë koncertin e kujtim Alis në Maqedoni një herë, po, do me thënë, por ndryshon të teksti, pa ky teksti të cilën une e këndoj është në verzionin më të vjetër, teksti janë fjalet pak në shtypen e sodit të cilën e ka interpretuar dhe më thënë Kujtim Aliu me korin dhe orkestrën e ti, dhe më thënë në vitin 1977 duket nuk e di kur ishte koncerti aty, aty dhe më thënë e kam dëgjuar pak verzioni dhe më thënë i njëti disa ndryshime të vogla, por unë e kam mësuar qysh si fëmi kur shkësha në xhami te hoxha im inderuar rahmetli Hafiz Tajeddin Shehabi, ai ka qenë me të vërtet një hoqë që themi ne i periudhës klasike dhe ai zinxhiri i fundit nga ulemaja, nga hoxhallarët e trashëgimtarëve dhe më thanë të stilit klasik, edhe ka pasur me të vërtet edhe një zë shumë të mrekullueshëm që i themi ne Davudi zën, që do të thotë një bariton, ai kur e lexonte Elhamdulillahi Rabbil Alamin në namaz, besoni i gjithë xhamati hynte në trans. Nuk kishte kështu shumë të bëj variacione me zërin, por kishte një bariton shumë të lezetshëm dhe me të vërtet hishim në trans. I përdorte mekamet, 5 mekamet elementare, dhe me thanë sabahun e bante, ushakun e bante, se gjahun, rastin edhe hijazin, këto i këndote me një mjeshtri shumë të mirë. Respekte për ulemat e nderuar, për të parë tanë, për rahmetin Hafiz Gjaudin Shehapi, të gjamis të Tetovës, ju keni një fatë e jashtëzakonshëm që jeni pjesë e kësaj tradite, dhe ju jeni ndoshta ndër të fundit dhe ndër më të mirët që e lëvrojnë. Ajo Tetova vërtet është zemra, jo vetëm e shqiptarisë, po dhe përshpishtmërisë, atë islamit të themi në Ballkan. Ne edhe kemi shumë respekt dhe me që përmendët makamin rast, dhe besoj dhe krenari nuk duhet jetë kundër, të kujtem dhe Sheh Hini Maliqin ose Sheh Malin e Rahovecit, i cili kalon një divan të mirëfillt me poezi sufiste të mrekullueshme, e cila është botuar tani vonë, shyqyr Zotit. Unë kisha dëshirë të bëja një bisedë për divanin Sheh Malis, ama do ta bëj së shpejti, do doja shumë që edhe ju të ishit të ftuar. Dhe një ilahi në rast, e cila vërtet më se ka mundësi një përfundim pasaj unë t'ja bëj. Patjetër kënaq, ju lutem. Mbas ilahis dhe një përfundim me shumë kënaqësi. Da i ma bëjmë zikëruar, ne do zemrë ditullah, Allah. Da i ma bëjmë zikëruar, ne do zemrë ditullah. Gjithë të thrasin, ja Allah, ne do zemrën bejën të nga. Allah, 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 ja me mërën, zemrën bejtullah. Allah, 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 ja me mërën, Ej valla. Lënë goja, lënë shëndurë. Fjalla për ju këna, falënderit. Enres, që ka mundësi mi mbyllë, do më thonë, si përfundim një minutë e gjysh, do më thonë, mi e zauru krejtë gjithë prezentimi, dhe ky prezentimi im ishim përqendruar në ndikimin e muzikës rituale fetare në pjesën europiane të ish prandërisë Osmanë në Ballkan.
sidomos në rolin e teceve si vendet të mendimit, ides së shumë dietarëve, artistëve dhe poetëve, ku një rëndësi të veçantë është kushtuar, siç e tham, poezisë dhe muzikës. Lidhur ngushtë me letërsinë e divanit, me të cilën zhvilluar paralelisht muzika e Zafufit apo muzika sofiste, pasuronte shijen ose edhe pasuron shijen ndjeshmërinë dhe atmosferën e përgjithshme të kësaj poezie. Përshkrimi i repertoarit të këngëve me tematikë fetare të ardhur prej lindjes, disa të përkthyera, disa të shkruara dhe të kompozuara nga autor vendas, të gjitha këto duke i referuar si dëshmi pranisë së kodit muzikor Lindor Makami, gjatë analizës e këtyre këngëve trajtohet një çështje mjaft e diskutueshme, respektivisht shfaqja dashurisë me identitet maskullor. Ky fenomen lidhet me identitetin e Zafufit, ku bëhet fjalë për dashurinë ideale, platonike. Bukuria për cilën bëhet fjalë në konceptin e estetikës së letërsisë së divanit është një bukuri abstrakte, ideale, hyjnore, ku përmes simboleve të veta specifike pasqyrohet dashuria ndaj Zotit, pejgamberit apo dhe udhëhecve shpirtëror. Që të jemi më bindës e më argumentues në këtë pikpamje si model kemi marrë edhe këngët të krijuara dhe të interpretuara nga Yusuf Mizuri, 1981-1956, i cili i përkiste tarikatit Bektashi. Nga ku shumë këngë pa të drejtë janë klasifikuar si këngë dylberash, e ku në të vërtet ato këngë Mizuri krijonte dhe i këndonte për udhëhecin e tij shpirtëror. Duke i referuar dhe fjalës dylber që në gjuhën perse do të thotë zemër rrëmbyës apo ai që fiton zemrën me sjelljen e tij. Gjithashtu do të duhet të analizohet edhe roli i muzikës sufise edhe në aspektin kompozicional të njësive, duke parë tipore specifike të pasurimit artistik, veçoritë e kësaj krimtarie poetike muzikore, e cila pa dërshirim që shprej një ndjenjë, shpesh si pas përvojave të subjekteve të nënkuptuara, të bëra pastaj pjesë e të këndorit masiv për shkak të pasurimit përgjithësues e ku më të drejtë mund të konstatojmë se lahit apo këngët me tematikë fetare gjatë tërë historisë islame kanë mbajtur gjallë emocionin dhe ekzaltimin e përshpirtërisë islame. Krahas asaj që një numër i madh i tyre është shkruar dhe kultivuar në tece, ato janë interpretuar edhe në kuvende e ahenxe të ndryshme dhe kanë mbajtur gjallë dhe stolisur gjallërinë muslimane nga Ninullat e deri tek Egjipt. Ju faleminderit për kohën dhe mundësit. Kaq kisha. Faleminderit, i dashur profesor. Krenar, kishte një pyetje nga Ermal Bega, i cili është një miku jon nga Tirana, orientalist, dhe pyetja ishte, po Makami në Havend, a është përdorur në muzikën osmane apo shqiptare orientale, po besi u trajtua kjo çështje? Profesor Abazi na kënoi një makam. Është interesante fakti që në Havend është pjesë e persisë, ndërsa i xhazi është pjesë e arabisë. Në të dyja këto makame sigurisht janë përdorur dhe muzikën osmane dhe muzikën shqiptare, po dhe në muzikën perëndimore. Një avendi përkohë me modin minor, në shkallën minor. Apo jo, profesor Bas? Po, me siguri që janë përdor, shiqoni, emrat e mekameve, në disa raste janë marë prej vendeve, për shembul si Hijaz, një avend, Isfahan, në disa raste janë marë emrat e mekameve nga do një gjendje, për shembul, si kurse atë që thamë në filim, ashikët, ushak, mekami i ashikëve, mekami i atyre të cilët janë të dashuruar. Të më thonë, do njëherë prej do një gjendje, do njëherë tjetër prej do një vendit, por mekami i një avend emrin e ka, nuk do të thotë se është mekam persian. Kjo, si tha edhe zotri Enrisi, në të njëjtën kohë është përdorur edhe në perëndim. Edhe është një mekam që shumë përputhet me mekamin e perëndimit. Një ndër mekamet më së shumti që përputhet me mekamet e perëndimit është një havendi. Pastaj kemi edhe rastin, por Nihavendi është një ndër mekamet e para që përputhet me mekamet e perëndimit. Do të thonë, kjo është në lidhje shkurtimisht përsa i përket kësaj. Kemi mekame të vendeve, edhe mekam ka marrë nga ndonjë gjendje, për shembull, mekam ushak ose ndonjë mekam tjetër. Faleminderit. Si që dini dhe ju shumë mirë, fjala mekam ka shumë bot kuptime dhe zot kuptime arabisht, por një ndër kuptimet është interesante përveç fakti që do të tregon një stacion ose një vend, më thonë dales, është dhe fjala kiam, pra, fjala mekam ka disa kuptime dhe përçimi saj ose përjetimi i ti
të siç e tha diu shumë bukur në prezantimin e parë, të çel disa perde, pra duke projektuar makamin nga brenda, njeriu domethën hap perden dhe perde mbas perde ato janë pafund, derisa shkon tek haku tek realiteti. Qose bëhet e mundur një ditë, po interesante makami në Haven. Unë këtu në Francë luaj shpesh, ai është një këngë e Beratit, ai në të vërtetë është këngë sufiste, po në Shqipëri është bërë të themi këngë qytetare. Ai është në makamin në Haven dhe ka shumë sukses tonë perëndim, sepse përkon pak a shumë në shkallën minore perëndimorëve, edhe atë e kuptojnë më mirë. Edhe është interesant. Zotëri Enris, më falni, u ndërprerva fjalën. Nëse doni në perëndim që të jeni të pranuar dhe të ju kuptojnë më njëherë në Haventin, këndonja edhe më njëherë jeni është interesante se kjo këngë e cila njihet më nga gjithë shqiptarët, Asaman Trëndafili Çelës, sipas dokumentave që kam gjetur në Berat, është kompozuar nga Muçua i Beratit. Muçua pa Mustafa i Beratit, i cili ka qenë ndër të tjera muzikant i oborit Ali Pashës. Ndoshta neve nuk e cekëm sa ç'duhet, po ndoshta mund ta vazhdojmë edhe pak për mos marr shumë kohë, që muzika qytetare shqiptare e lëvruar në periudhën osmane, një pjesë e këngëve janë bërë nga artista të cilat jetonin në sarajet, pra në pallatet e vezirëve dhe pashallarëve shqiptar, qoftë në Shkodër, qoftë në Berat, qoftë në Janin, qoftë në Tetov, kudo ku ka pasur pashallar dhe ku ka pasur një të themi një aristokraci, e cila jo vetëm që ka qenë dashamirëse ndaj artit, por e ka ndihmuar artistin për të mbijetuar, sepse siç e dimë gjithë, nuk është kollajti është artist dhe nuk ka qenë kollaj edhe në atë kohë. Pak a shumë këto qendra, domethënë pashallarëve shqiptar të periudhës osmane, kanë qenë ekuivalentet e asaj çka ka qenë kryeqendra pra Stambolli, si obor perandorak, me Topkapi dhe me gjithë dinamikën e saj, mësim dhënje dhe njohuri dhënje dhe dije dhënje. Dhe mbi të gjitha urti, pra hikmet, dhënje dhe marje, sepse urtia i përfshin të gjitha format e, të themi, të dijes. Dhe kjo këngë është interesante flet për Trëndafilin dhe për Bylbylin, e cila shpeshherë nga edhe nga studiosit shqiptar, për fatkesht nuk është kuptuar, është kuptuar vetëm, të themi, botkuptimi i parë, pra botkuptimi fizik, pra Trëndafili si lule dhe Bylbyli si zog, e cila në të vërtetë është vetëm perdja e parë që duhet hequr. Imagjinoni sa qindra dhe mijëra perde të tjera duhen hequr, po mund të them vetëm një ndër, të them bot kuptimet ose zot kuptimet sufiste, është që Bylbyli simbolizon ashikun ose të themi njeriu i cili është në kërkim të dijes së urtis, i cili është i dashuruar me këtë urti dhe fal murshidit të tij, i cili për muhibin ose për muridin, po në rastin e muhibit është interesante fjala el hab, pra i dashuruari në rrugën e hakut, i cili siç Bylbyli lyp Trëndafilin, pra kërkon dhe mrekullohet me aromën e gjylit të Trëndafilit, po ashtu edhe ashiku mrekullohet me fjalët dhe me mësimin që jep murshidi i tij. Dhe në këtë prizëm duhet parë pjesa më e madhe e këngëve tradicionale shqiptare jo fetare, ama me shtrat të mirë fillt, si që tha profesor Karnari, të cilat të japin shërbetin, shërbetin e bukuris. Thjesht do t'a luaj pak, por, sepse dhe ju e njifni, po pak më një formë të themi pak më të vjetër, pak më tradicionale, nështëta për të ndjerë pak më shumë të dhimbjen e largimit të Bylbylit nga Trëndafili, si që dhe dhimbja e nejtë, profesor Abazi shpjegoi shumë mirë në fillim, vajtimi i nejt, i cili vajton kalamishtën ose nejstanin kur ishte bashkuar me të. Asaman Trëndafili Çelës, Tu me po kanë don,
I just see Eyvallah. Eyvallah, faleminderit. Allahu razi qoft inshallah. Amin, amin, amin. Edhe për ju. Amin. Ju falenderoj për këtë bisedë, siç u tha në fund të këngës, zemra u bë mall, pra qëllimi ynë ishte që nëpërmjet njohjes së vetvetes, së zemrës tonë, të njohim dhe krijuesin e zemrës tonë. Pra ai që njeh haditi vetveten, njeh dhe krijuesin e vetvetes. Dhe pa njohur një dije të themi tradicionale, është e pamundur që të njohim nga kemi ardhur dhe ku do shkojmë. Ndaj dhe muzika e mirëfillt shpirtërore dhe muzika e mirëfillt tradicionale qytetare mbart në vetvete amanetin e të parëve ta. Ato cilët, siç e tha profesora Bazi, hoxha i tij nderuar e ka të shkrimuar nga shpirti në shpirt, nga zëri i tij tek zëri juaj. Dhe kjo dije gjendet vetëm tek njerëzit e dashuruar me hakun, të cilën zemrën e tyre e kanë bërë Beitullah, pra shtëpinë e hakut. Dhe në çdo moment përkujtojnë krijesën, krijuesin e madhnishëm, Allahun xhaleshanuhu, duke bërë dhikrullah, pra duke përmendur krijuesin në çdo moment. Nëse të kishte një fjalë të fundit për përmbyllje me kënaqësi, fjala për ju, nuk e di, profesor Kënar ose profesor Abazi. Enres, edhe herë në emrin tim falenderoj për këtë iniciativë dhe për këtë njëzë. Edhe shpresojmë që edhe të vazhdojmë me tutje, edhe në nisma tjera. Po ashtu, gjerasin ta falenderoj edhe profesor Abazin për gjithë kontributin e ti që japit qëtë prezentimit, ajna, si që e tha dhe edhe si që potencovë dhe ti, e japit disa dhana, si do mos të pjesa apar, shumë me interes që edhe ne që jemi të kyqin paka shumë në këtë sferë, ishin, dhe më thonë, me interes për më njofë ma shumë dhe më kriju një ide sa ma qartë në këtë aspekt. Edhe jërë ju falenderoj për kohën dhe mundësit e dhanë. Falenderoj, rinderuar punë të mbarë, suksese juve dhe çdo mbarësi ju uroj nga zemra. Profesor Abazi, fjala e fundit për ju. Edhe unë, zotri Enris, ju falemderoj për këtë program që përgatitet me të vërtet shumë një program si tem, i zemrës, unë kështu do të quaj, program i zemrës, i shpirtit. E falemderoj edhe profesor Krenarin, i cili me të vërtet bëri një qasje shumë të bukur në lidhje me muzikën e TQS. Zaten, ajna i qeli neve pak këto diapazonat edhe ne pastaj u zhytëm më thellë, po në të njëjtën kohë i falemderoj edhe të gjithë dëgjuesit ata që në dëgjuan neve me vëmendje, me durim, sepse përsëri do ta përsëriti në fund, të ndëgjosh është më rëndë se sa të folish. I falemderoj edhe njëherë nga zemra dhe inshallah do të shifna në ndonjë rast tjetër. Faleminderit edhe njëherë dhe do të takojmë në takime të tilla së shpejti shpresoj. Faleminderit. Në raport.